Eurodeputetët e Komisionit të Punëve të Jashtme kanë zbuluar një tjetër funksion të Ilir Metës, atë të kryetarit të Kuvendit. Një funksion që e sjell Metën më afër tyre. Ndaj, ata i kanë kërkuar që ai të luajë rol të rëndësishëm në procesin e reformave të integrimit dhe dialogut me opozitën dhe shoqërinë civile. Kompromisi është fjalë kyçe për reformat, të ulesh me të tjerët dhe të gjesh gjuhën e përbashkët me ata që nuk mendojnë si ty. Ju po ja arrini kësaj në kuvend, sepse keni mbështetjen e opozitës, por keni shumë probleme që duhen zgjidhur dhe nuk janë të lehta. Korrupsioni, krimi i organizuar, varfëria, administrata publike. Ajo që ju kërkojmë është që të vazhdoni të punoni fort me reformat. Ne kemi nevojë gjithnjë më shumë për prova bindëse që klima e re që është krijuar në Shqipëri të konsolidohet dhe të përmirësohet. Eurodeputetët i gëzohen ndryshimit të mentalitetit në shoqërinë shqiptare që u reflektua me mobilizimin e qytetarëve shqiptar për çështjen e armëve kimike të regjimit sirian, madje ata nuk dinë nëse duhet ta konsiderojnë këtë si një mrekulli shqiptare apo jo. Në fakt ndodhi një mrekulli. Kishte manifestime në rrugët e Tiranës kundër importit të armëve kimike të Sirisë në Shqipëri. Unë e vë këtë në nivelin e mrekullisë. Unë nuk i shoh manifestimet në Tiranë dhe reagimet e qeverisë ndaj tyre si mrekulli. Kjo tregon pjekuri në rritje të qytetarëve shqiptar dhe liderëve të tyre, por unë mendoj gjithashtu se duhet të përqendrohemi te ekonomia. Europarlamentarët vlerësojnë gjithashtu pjekurinë e Shqipërisë për të argumentuar dhënien sa më të shpejtë të statusit të kandidatit, por edhe pas pothuajse unanime të Komisionit të Punëve të Jashtme, eurodeputetët nxjerrin në pas skepticizmin e 4 shtetet anëtare për statusin e kandidatit për arsye të ndryshme. Ka disa shtete anëtare që konsiderojnë se kanë në territorin e tyre shumë azilant shqiptar, që është e vërtetë tashmë. Në fillim, me aprovimin e heqjes së regjimit të vizave, lëvizja e lirë u respektua në mënyrë perfekte nga Shqipëria, ndërsa tani në kohët e fundit, situata nuk është pozitive në këtë drejtim. Disa shtete anëtare do të përdorin këto pika negative apo çështje të vogla që të fitojnë sa më shumë vota gjatë zgjedhjeve europiane, pasi është momenti i duhur për ta në fushat elektorale. Ju duhet ta dini këtë dhe mos t'u jepni këtyre shteteve shans apo arsye për të justifikuar qëndrimin e tyre.